artistike, njëna mbas tjetrës, kalendarin artistik të Teatrit të Operës në Tiranë, edhe më frymëzonte edhe ma shumë. Sigurisht kisha andra më të mëdha tani unë. Fillun andrat e mëdha që mandej kur të vi në Prishtinë, ato andra me veç me mujt me i realizu këto. U bo shumë kohë e gjatë, sigurisht Resul edhe nuk jam aspak, nuk e ndjem keq për krejt çka ndoshta një pjesë e jetës time nuk ka ndodhë në drasat e Teatrit të Operës, e profesionit tim, apo. Por që jam shumë e lumtur që këtë boshllëk, ta them skenik, kam ditë me shfrytëzu edhe kam shfrytëzu maksimalisht për gjeneratat e reja. Faleminderit shumë, ndërkohë këto fotografi janë disa momente që e meritojnë na i shpjegosh. Po. Po nisemi nga diva Inva Mula. Me Inva Mulën, okej. Patjetër. Këtë e ndjej Kjo kjo shfaqje, kjo kjo paraqitje e korit të fëmijëve Okarina, unë shifem aty në mbrapa, mbrapa shpinës së Inva Mulës. Një besim i madh i Invës ndaj punës tonë, sepse kjo ka përcjellë gjithë kohës punën tonë dhe kemi pas një rast më para 6 vitesh, një dalje skenike së bashku, dhe prej atëherë ka vazhdu të ndjek punën tonë Inva dhe ka besu me ftu korin e fëmijëve Okarina pikërisht në koncertin e saj recital në arenë në në amfiteatrin e Durrësit, ku ky amfiteatër me të vërtetë shumë i bukur duket mbrëmje në sidomos në këtë ngjarje kështu, ku Inva ka qenë shumë e kujdesshme me e sjell një repertuar shumë të bukur të kangëve të Mesdheut dhe paraqitja e korit fëmijëve mbrapa vajzat që janë të korit Okarina me disa kangë në, do të thënë në, në bashkëpunim me Invën. Në përcjellje të Invës, po. Në përcjellje të Invës, kë lanë shumë gjurmë në tek audienca. Pikërisht për atë atmosferën që sollën së bashku. Dhe ishte magjike, një natë shumë që s'ka me harru, jo rastësisht e kam dërgu fotografinë si një kujtim i bukur. Ama këtu je në rolin e drejtueses, nuk je vetë. E vërtetë. Solistja. E vërtetë. Kemi pa... Si e balancon këtë, atë dëshirën për të kënduar me detyrën që e ke për të udhëhequr korin? Nuk e, është shumë pyetje shumë e sikletshme kjo, a thonë kështu. Sepse ka momente kur më hidhet me këndu, menjëherë m'u kthy, me këndu. Por unë e di rolin tim çka e kam, tash për në atë në atë moment e kam ditë çfarë roli kam dhe jam përkushtu maksimalisht që zani im puna ime, sepse unë me zanin tim punoj me fëmijët dhe e kemi një kombinim të jashtëzakonshëm së bashku. Unë gjithë kohës këndoj me fëmijët. Mm. Paçka që e kam shpinën e kthyme, unë gjithë kohës këndoj, gjithë kohës e ndjej, e ndjejmë energjinë e përbashkët. Pra nuk është që veç i dirigjon? Jo, absolutisht jo. Jam gjithë kohës këndoj, shkrihem derisa këndoj me ata dhe kjo sigurisht peshën e saj e ka kjo paraqitje e fëmijëve në këtë koncert. Kur kam paraqitje të mia solistike, unë duhet të shkëputem pak nga kori i fëmijëve, sepse vetë impostimi, këndimi, forma e këndimit, me fëmijët si këndoj dhe me dalë në këndimin lirik, dallon dhe është me të vërtetë e vështirë për një këngëtare lirike sa të kalojë në regjistër të fëmijëve, në këndim për fëmijët, sa të dalë në, do të thonë në tipin e muzikës klasike. Dhe Unë jam shumë e lumtur kjo që është arrit për kaq vite dhe çka kemi çka kemi arrit ne si me unë me korin e fëmijëve Okarina. Ë kemi pas asaj që shohim në skenë, si është të bashkëpunosh me Invën? Një artiste me plot kuptimin e fjalës e madhe. e ndjeshme për fëmijët jashtëzakonisht, mhm. sepse ajo kujdes shumë që fëmijët me qenë çdo gjë me shku atë natë mirë. Dhe një me kujdes të lartë edhe zgjedhja e repertuarit. Po me këndu fëmijët me divën e cila zani i saj ka jehu në filmat, në filmin e Hollywoodit apo në Fifth Element, kjo është krenari. Edhe është Është një rast i rrallë. Shumë i rrallë. Mirë, fotografi tjera? Momente tjera interesante? Fotografinë tjetër, po vazhdojmë me që kemi afër edhe me paraqitje me Ramën, me Ramë Lahaj. Me tenorin tonë, i cili ka shënu suksese të panumërta në skena jashtë. Dhe kjo është ngjarja kur në festivalin i cili ai prezanton në Kosovë për festivalin e operës, Kjo është hera e parë kur u ngjitën fëmijët në festivalin e tij në skenë, kur u ngjitën me para një audience 3000 vetë mhm. dhe me orkestrën simfonike, ku në një ambient të hapur është vështirë me realizu një paraqitje të tillë me fëmijët, dhe përgjegjësi e madhe, dhe unë kam qenë poshtë duke udhëheq korin, mhm. po duke u kombinu bashkë me Ramën, duke u koordinu së bashku, dhe dirigjenti që është mbrapa Ramës, italiani, i cili koordinoheshim së bashku. Ai dirigjonte orkestrën, unë fëmijët dhe një... Ma duhet një lloj patjetër... Koordinimi me wireless kështu. me shpirt. Me zemër, me sy. Patjetër. Por që me të vërtetë ka qenë një ngjarje e cila ende përmendet, në kush ka qenë prezent atë natë, por edhe ata që kanë pas rast me ndjekë edhe përmes medieve. Është një ngjarje e cila unë them edhe historike në mënyrën e tillë, sepse fëmijët kanë raste të panumërta me artistë të mëdhenj në skenë, por që unë e kam nda sepse ka qenë një moment shumë i ndjeshëm. Moment shumë i veçantë. Po. Fotografia në mes? Fotografia, unë jam në Paris, me Zana Badivukon si shoqëruese në piano. Mhm. Kemi pas ftesë nga ambasada e Kosovës në Paris për të realizu koncert. Gjithë ne që kemi qenë artistë që kemi punu me operën e Kosovës, që kemi punu dhe kemi kontribu për kaq prej momentit që është themelu opera e Kosovës, një farë mënyre kemi pas ftesën për me realizu një koncert për çlirimin e muajin e çlirimit të Kosovës, që është në qershor. Dhe kjo është kur këndova shqip në një teatër në Paris. Është një edhe për mua një ngjarje e veçantë. A e ke thënë si artiste fjalën tënde apo a e ke realizuar kryeveprën tënde për sa i takon paraqitjeve solistike? Ka, ka hapësirë, unë jam ende e re. Po, prandaj, dua të them, a ki plane apo a ke synime, a ke një skenë ose një ngjarje që do doje? Është një ide e radhës, e cila m'rrin në kokë, du me realizu, është një monodramë, një monooperë, mhm. kam dëshirë me realizu, është, është ndoshta çështje kohe, ku unë do të përkushtohem, do të mbyllem, Sepse nga angazhimet e tepërta që kam gjithë kohës, që kemi ftesa të panumërta, duhet me gjetë një periudhë kohore kur unë jam më e qetë edhe e përkushtohem. I përkushtohesh 100%. Jetës. Tani, shumë artistë synojnë skena edhe jashtë Kosovës. Sot është mundësia. Kemi Ramë Lahaj, po kemi edhe shumë emra të tjerë. Për ty, si është? I ke në synim apo për shkak të angazhimeve, të punës, familja e gjitha këto të kanë bë të fokusohesh vetëm brenda brenda Kosovës? Unë mendoj që vendi ynë ka nevojë për artistët. Pa dyshim. Dhe Nuk them me ik, jo. E vërtetë. E them me shku me koncertu dhe me u kthy. Me koncertu dhe me u kthy. Tani në këtë periudhë, unë si nanë që jam me tre fëmijë, me të vërtetë edhe përderisa nuk jam marrë intensivisht me skenën solistike, mhm. e kam të vështirë Edhe me mendu me lëviz, me dalë. Don përkushtim plotësisht. Që t'i përkushtohesh skenës solistike, të shkosh në teatro të ndryshme. Don përvojën edhe përkushtimin maksimal. Unë kur u ktheva, u ktheva me synimin për të kontribu në Kosovë. Koha shkon, vazhdon, shkon dhe nuk gjithmonë tani po bëhet në të mirë të operës së Kosovës. Ju thatë improvizime, por më mirë është kështu të bëhet maksimum nga institucioni i operës, se sa mhm. të lihet pa shfaqje operistike. Po vrehet që i ka mungu publikut tonë mhm. shfaqjet operistike dhe sallat janë plot sa herë mbahet, kudo që mbahet shfaqjet. E vërtetë është, publik ka gjithmonë. Gjithmonë ka koncert. Ka një publik madje që kush vjen nga jashtë fascinohet. Po. Tani, të kthehem tash tek vetja ime, kam mundësi, pse jo, kam mundësi edhe me marrë një rol me këndu në operën e Kosovës. As, asgjë s'më ndal. Por, kjo ka dasht patjetër mos me u ndal unë, prej mbasi kom mbaru studimet. Nuk mjafton vetëm tre koncerte solistike të miat, ato i kam bo me dëshirën time, mhm. që kam dashur me bo dhuratë, që kam bo dhuratë vetës, në ledin e po, radhës. Mund ta mund të kemi, po që unë i kam bo dhuratë vetës, jo për ambiciet, patjetër me zonë skenën solistike, ë ndoshta kjo modestia ime po shfaqet tani në këtë këtë mënyrë në brenda ekranit juj, por që unë mungon. skena ma shumë kamertale, ma afër publikut, jo skena të mdhaja. Ne bëjmë zgjedhje, njerëzit bëjnë zgjedhje për karrierën, kështu që janë zgjedhjet tua, nuk është që nuk ke mundur, po ndoshta edhe nuk ia ke mësy skenën. Nuk ia kam mësy, jam kthy vetëm me idenë me kontribu në vend. Tani këto janë pasojat, asgjë të keqe s'ka, jam shumë e lumtur. Ndonjë fotografi tjetër këtu që mund ta komentojmë, apo të gjitha janë aktivitete të korit? Jo, aty jam me motrën, me Jerinën, është nga shfaqja Goca e Kaçanikut, ku unë kam pas... Me motrën? Me motrën time, është skenografe me profesion, dhe ka qenë asistente e skenografit këtu në shfaqjen Gocën e Kaçanikut. Unë kam qenë asistente e profesorit, regjisorit Nikolin Gurakuqi. Mhm. Pikërisht është bo një shumë punë e madhe me Gocën e Kaçanikut dhe unë jam shumë e lumtur që kam qenë prapë përsëri pjesë, po tash mbrapa skenë. Nuk kam lujt rol, por kam ndihmu gjithë kohës. Tani dolëm dika tjetër, ti je duke u shkollu për regji. Po. Qne? E, po tash... Te babi? Po, te babi. Te babi, babi tash është në pension, po që kam qenë në klasën e babit. Te profesioni. E, pikërisht. Kam mrri me kuptu që përpos ajo që ajo teatri që mungoi për kohë caktume, edhe pse s'desha me qenë ndoshta në rolin e aktorës, Pjesën e regjisë e kam dashtë se kam qenë që tash edhe në shkollë fillore kam improvizu, kam vendos, kam inskenu skeçe të ndryshme. Edhe kjo mandej ka qenë një dashuri e imja për me e realizu një shfaqje. Edhe pastaj kur ka pa prap Fadili pjesën që kam një brumë edhe të regjisorës, atëherë më ka thonë është momenti kur ti mundesh me kontribu pikërisht në operën e Kosovës. Se duke e njoft këndimin lirik, edhe duke njoft edhe regjinë, atëherë është më së miri, regjisorët e teatrit njofin prapë se prapë, mund të inskenojnë shfaqje operistike, por është shumë ma mirë kur je këngëtar lirik dhe njëkohësisht edhe regjisor. Sepse i din vështirësitë në skenë të një këngëtari lirik, çfarë lëvizje skenike mund të bëjë një këngëtar apo jo dhe kur njeh partiturën, kur njeh pjesën muzikore, je shumë ma mirë në shfaqjet operistike. Cila nga fotot apo nuk është ndonjëra takimi me Dua Lipën? Eh, takimi me Dua Lipën, pikërisht këto s'muj me me e lënë pa e përmend, kjo ka qenë një verës tani që shkoi, një pritje befasi që i bëmë Dua Lipës me po. presidenten. Kjo ka qenë një lajm botëror ku edhe BBC, The Guardian e kanë shfaq si një moment befasie për Dua Lipën. Këtë rast Dua Lipa ka qenë audiencë e jona. Ku ka më mirë. Çfarë ju tha? Ajo, ajo e duartrokiti shumë, sepse nuk ka prit që do të bëhet një gjë e tillë, aq më tepër këngën e saj me interpretu në format a cappella me fëmijët. Mhm. Edhe është është ndjerë shumë e lumtur se është bërë një befasi në mënyrë tjetër nga që ka prit, ndoshta që ka mendu që mund të ketë diçka e tillë në Kosovë, që mund të ndodhi. Ndodhi shumë shpejt, shumë bukur, emocione të paharrume. Kjo video ende sot shikohet, përmendet dhe fëmijët ende janë me atë emocion kur kanë taku yllin botëror, kanë pas rast me taku afër me edhe kjo është si si besoj që jo veç andërr e këtyre fëmijëve, të gjithë fëmijëve tanë është andërr e tillë. Ajo poshtë më duhet mos mos e lon po. borxh, mos me mbet, ajo është edhe kjo shfaqje historike, është Arthysi, kur është bo për herë të parë në Kosovë si shfaqje tradicionale nëpër botë, Arthysi kudo nëpër botë realizohet si shfaqje baleti dhe këtë rast vendosën me bo baleti i Kosovës së bashku me Filharmoninë e Kosovës dhe aty është në aktin e parë, në fund të aktit të parë është kori i fëmijëve, ku do të interpretojë pjesën e Mbretëreshës Dëborës, kur këndojnë. Domethënë këtë pjesën, andaj kjo është pamje që nuk mund ta harroj dhe këtë moment historik, kur një kor i fëmijëve ngjitet në skenë, andej ndodh shfaqja e baletit, këndej është poshtë orkestra dhe njëkohësisht së bashku prapë në këtë rast unë ia kthej shpinën dirigjentit i cili udhëheq orkestrën dhe që koordinohemi së bashku për tash e kam mbrapa shpina sigurisht. Faleminderit shumë për këto përshkrime dhe këto rrëfime. Do ta bëjmë një shkëputje publicitare dhe kthehemi në pjesën e fundit.